praktikisht pamjet janë shokuese në mendimin tim, sepse fillimisht mendoja se kemi të bëjmë vetëm me një shoqërim komisariat dhe një gjendje jo të mirë shëndetësore, ashtu siç u tha nga ana e agjencisë mbikëqyrjes policore, po unë aty shoh një djalë të ri i cili njërën atlete nuk e ka dhe ndoshta nuk mund të flas për dhunë se nuk dua ta çoj deri aty tek dhuna sepse do të ishte e tepërt, por tregon diçka se gjendja e tij shëndetësore nuk është e mirë dhe shoh disa efektiv policie të cilët tentojnë gati-gati në mënyrë dhunshme për ta ngritur. Dhe unë mendoj se kemi të bëjmë me shpërdorim detyre sepse më afër është spitali sesa komisariati nga Don Bosco dhe mos flas më pas për institucionet shqiptare dhe jo seriozitetin e tyre kur flasim për një ngjarje. Dhe kur flasim për një ngjarje, kanë pasur kohë të mjaftueshme nga ora 11:07 apo 10 minuta kur ka ndodhur ngjarja deri ditën e nesërme ku thonë që një djalë 32 vjeçar nuk u ndje mirë, thritëm urgjencën, urgjenca nuk erdhi, e çuam në spital dhe aty humbi jetën. Më pas spitali thot, a i erdi pa shenja jete, as këtë nuk e kuptojnë do njëherë qëfar do të thot pa shenja jete, dhe më pas një tjetër një njoftim... Sa ko duhet për të vlerësuar që është për të dërguar në morgë? Dhe më pas një njoftim tjetër ku thuhet që spitali bëri konstatimin e vdekjes. Kjo është në pikpamjen tim është e tepërt, dhe mos flasim më pas me bombardimin nga ana e policisë të medjave se ai ka pasur precedent penal dhe çfarë i shërbejnë precedentet penal një djalë të ri i cili ka humbur jetën. Ne sot nuk po flasim për profilin e tij, ne po flasim për jetën e tij të humbur. Dhe mos të flasim më pas për institutin e mjekësisë ligjore që urrek sa më herët të nxirrte një qese në trupin e tij pa ditur ende, ne sot e kësaj dite nuk dimë se cili është shkaku i vdekjes së 32 vjeçarit. Të gjitha këto të marra në mënyrë si pas kohës të cilat institucionet shqiptare kanë dhënë reagimin e tyre, të gjitha këto janë të tepërta dhe të gjitha këto në mendimin tim janë gati-gati kriminale, sepse bëhet fjalë për një djalë të ri i cili ka humbur jetën dhe në të tilla raste nuk mblidhet prokuroria, AMP-ja dhe institucionet tjera të cilët dalin me një deklarat për bashkët e cila i shpërndahet medjave në përmjet WhatsApp-it. Në të tila raste, unë di që dilet të dal prokurori në njoftim për shtyp, se nuk ka asgjë ai prokurori që të dal në një njoftim për shtyp, dhe të thotë se çfarë ka ndodhur me të vërtetë.